Pa, e, njës ditën zakonisht je ma energjike më vonë, a i bje kjo që edhe punon orë vetë vonë atë matës? Zakonisht po, punëtorët zakonisht dolin para dite, që shoshtorari po. Mëngjes. Unë e gjithmonë besë edhe mas punës, se që atëherë më vjen energjia, që atëherë filloj me qepë, diçka me kryu, do më thonë krimet, më të mdhajat punës i bëjnë mramje, mas dite, gjithmonë. Po, diçka shumë interesante, ndoshta edhe për ty. Tregona pak prej këtyre produkteve që i ke këto, cilat janë të preferuarat e tua. Fillo me kujdesin ndaj lëkurës, se po e shoh që ka edhe shumë produkte të kujdesin ndaj lëkurës. Po, ka marrë diçka edhe për lëkurë, po zakonisht procesin e mirëmbajtjes lëkurës unë e përfundoj mëngjesi qona, nuk i maj në dom ku e maj make-up, i maj të në toalet të banja. Po. Shkaku që kam qefë si të pastroj fëtyrën dhëmp, mi komplet fëtyrës me kryt, ani me shku të procesi tjetër i make-up, po. Edhe pse para dite bëj shumë pak krem, shumë pak, po thuaj se heq në të shta, po për fëtyrë kryesisht e kom lërë se në fëtyrës, normal që e pastroj, pastaj vendosi serum, një krem, diçka shumë thjeshtë edhe një SPF, nuk është që bëj diçka shumë ekstra. Këto ekstra procedurat i lonë natën, kur bi me flaj, do me thonë ja that layers, ja futin fëtyrë deri sa po, të shoqë që është hidratu të aman. Po dalohet që je person që e pëlqen kujdesin ndaj lëkurës, edhe po e reflekton në lëkurën tone. Unë që po të shoh live, po duket si pasqyrë. Kështu që nëse kisha pasur edhe kështu si pasqyrë, nuk kisha vendosur fare. Edhe te ekipi, fare grem. Produktet e grimit, e the që nuk grimohesh shumë, po cilat nëse kur vendos me u grimu, cilat prej qëtyre produkteve i ke gjithmonë në rutinë? Unë gjatë ditës nuk është që vendosi shumë make-up, po concealer gjithqysh, se sa dhe që e kom tenin e pastër, kom rrath e zeza, menoj që është kjo dhe pak gjenetike, sa do që kom përdor kremat shtrejtat, mira, me efekt, krejt nuk është që më kanë dimu diçka, menoj që është gjenetike, kështu që e përdori concealer, veç pak sa me udok syni ma i këfjallët masi, po diçka tjetër jo gjatë ditës, kurse gjatë natës, kur dalë, full make-up. Full make-up, wow, do me thonë, kjo është një ndryshim, pra, se zakonisht ata persona që nuk e preferojnë shumë grimin, edhe në mramje janë jo, zemëro, natën, do me thonë, te pra, i komplet, me smoky eye, me shumë gjitha, me shumë. Se unë jam person që gjithë te prajnë mramje. Edhe unë e natën, gjithë, edhe daloj prej shoqënisë, krej ma bojnë, pse po lyesh e kiftyrën e bukër? Po jo, e kam qashtu që kam nëzis presë kërë më fëtën dikush me dollë, veç për qatë procesin mu bo gati. Edhe onë, veç janë nisi 3 orë për para. Kena me dollë në onë, unë janë nisi 5 gjysë. Ua, këtë pjesë e paskëm të njëjtë, po dufshemi me dollë bashkë edhe me po qatë procesin që bojemi edhe nuk e kam fare kështu. Bile, qëta shko pak ko që këmë bo një video në TikTok, ku e kalëzëj po bojemi gati bashku me dollë të premten edhe bëj një grim së mërtron edhe këm pa që shumica e komenteve apo shkën dorësëm, apo del s'ka lidhje, unë vishna shumë thjesht po e bëj me kapin shumë tronde edhe kur nina unë e mirë, unë asë nuk i lexoj komente shumë e vërtet, një këshilë shumë e mirë për krejtë, shqipus tonë që nuk duhet shumë mu influencu prej asë mu nuk më pengon, bile i kom lanë që dhe mishtë ato komente se pse jo dhe dikush më mi au këthy, masi që kjo ka për kanagjes, s'po dëjshë më në poqë, shkaj në dorësëm. E të vrëja e loma shumë për dorësëm. Vërtej. Okej, mu dhe mi pak mi a njës me mu grimu. Okej. Në gjatë kohës që bashkëpisedojmë, e këtë shtirë shtu edhe me bashkëpisedu edhe? Jo, heq, edhe pse nuk është që unë e boj video në TikTok ose në Instagram ose diqka me make-up, më pëlqen shumë kur isha vajzat, për shambull kur të shot ty ose disa vajzat tjera, më pëlqen shumë, po nuk e dija kësha mujt me bo vetë. Po. Se, muj me bo një video, dy, edhe e di që nalëna, pritoj me zgjohat ma te, për kështu ma mirë heq. Lypë shumë konsistencë, duhet gjatë gjithë kohës me si e vërtet, trepo. Edhe vetë algoritmi e kërkon ashtu Instagrami, TikTokut, nëse nuk je gjithë kohës aktive, e aqë ma te për ti që je aqë shumë e angazhume e ke biznesin tënë. Po, edhe qaj është ashtu e vetë me... është pak ma e fështirë.